Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu mori pjesë në një takim me simpatizantë dhe përkrahës në lagjin 2 të Kavajës, në mbështetje edhe të kandidatit të Partisë Demokratike për kryetar bashkie Isa Sakja. Edi Rama erdhi dhe tha që do të vendos ligjin. Kë ligj vendos Edi Rama? Trafikun e drogës, trafikun e kanabisit, krimin organizuar, bandit që i prurin pushtetin lokal dhe në pushtetin qendror, në parlament, për të na diktuar jetën tonë. Ky ishte ligji që vendosi? Apo ligji që ai vendosi me ata që ishin pa mundësi për të ndërtuar jetën e tyre? Dhe kjo është e qëllimshme për një arsye, sepse varfëria sipas ti, pasiguria, dhuna e shtetit, mund t'i bëjë qytetarët që t'ulin kokën, sipas historisë baballarëve të vet. Në fjalën e tij, kryetari i Partisë Republikane riktheu vëmendjen mbi akuzat që opozita ka ngritur ndaj qeverisë Rama, ku gjatë 4 viteve ai e ka përdorur pushtetin për të fuqizuar banda dhe tarafet e tij, tha Mediu. Të krijojmë mundësi për të gjithë bizneset në Kavaj. Për gjithë shanset që ka ekonomia në Kavaj, është rruga e punësimit, është rruga e ardhmës. Incentivat bujqësi, mbi 100 milion euro, mbështetja e studentëve për 10 vjet, janë rruga dhe mundësia për zhvilluar të ardhmën tonë. Nuk ka asgjë më të vlefshme se sa vota. Njën 4 vjet ne na jepet shansi dhe mundësia të gjykojmë. Njën 4 vjet na jepet shansi dhe mundësia të vendosim. Dhe 25 qershori është momenti për të vendosur. Ju ftoj ju që 25 qershor të votoni numrin 6 Partinë Demokratike, të votoni numrin 3 Isa Sakaj, të merrni dorë fatin tuaj për të ndërtuar të ardhmen jo vetëm Kavajës, por gjithë Shqipërisë. Kandidati për kryetar bashkie Isa Sakaja premtoi para simpatizantëve të pranishëm në këtë takim se programi i PD-s për Kavajën është tërësisht i realizueshëm dhe në një kohë shumë të shkurtër do të japë rrugë zhvillimit ekonomik të qytetit nëpërmjet taksave të ulta dhe të ndershme.